O Allah, na zbut zemrat tona me ëmbëlsitë e imanit. O Allah, m'i lidh veprat e mira në zinxhirë të pazgjidhur, për të cilat do të kapem. O Allah, më jep mëshirën dhe faljen tënde, të kërkoj shpëtim nga çdo mëkat dhe përfitim nga çdo punë e mirë, të kërkoj xhenetin dhe shpëtimin nga zjarri i xhehenemit. O Allah, na i përmirëso rezultatet e të gjitha punëve tona, na ruaj nga poshtërimi në këtë botë dhe nga dënimi i botës tjetër. O Allah, na jep frikë ndaj Teje, aq sa të na largojë nga kundërshtimi Yt. Na jep bindje ndaj Teje, aq sa të na çojë në xhenetin Tënd. Na jep besim tek Ty, aq sa të na lehtësojë vështirësitë e kësaj bote. O Allah, na gëzo me dëgjimin, shikimin dhe forcën tonë derisa të jemi gjallë. O Allah, na jep një pjesë devotshmërie ndaj Teje, që të na shërbejë si digë midis nesh dhe mëkateve tona. Na jep një pjesëz bindje ndaj Teje, që të na bëjë të hyjmë në xhenetin Tënd, dhe një pjesëz imani, që i bën fatkeqësitë e kësaj bote të na duken të lehta.